vazhdojnë të thelohen për në levizjen Besa. Krahu i Bilal Kasamit thot se kongresi i pari partis është para par që të mbahet më 24 shkurt në shkup, edhe atë me pëlqimin e të dyja paleve gjatë mbledhjeve të janarit të njëtit i quajnë manipulime me opinion vendimin e kraut të kahremanit për kongres paralel më 18 shkurt në Tetov. Kongresi i pari i partiz do të mbahet më 24 shkurt 2018 në Holiday Inn në Shkup. Këtë vendime kemi marrë të gjithë se bashku antarët e këshulli qëndror duke përfshirë këtu edhe grupinit dhe pak nachurve, të cilët sot që ditërish dolen me njoftime për të manipuluar opinionin për gjoja se Kongresi do të mbahet në ndonjot datë tjetër. Ne konsiderojmë se derisa nuk janë deklaruar ndrysh ata janë deputet të besës. Ne kemi komunikim të vazhdueshëm me kryeministrin dhe japim kontribut në procesin e reformave. Nuk kemi ofert konkrete, mirë po në qofë se vjen një gjë e tilë, do të analizojmë seriosisht atë ofert, dekleroj Abdush Demiri, zëdhënës i besës së Bilal Kasamit. Nga nga tjetër krau i në zhbedin ka Remanit thot se kongresi vetëm dhe legjitim është ai që kanë paralajmruar për 18 shkurt në Tetov. Edhe si pas tyre, krau i kunder tenton të manipuloj opinionin me kongresin e 24 shkurtit. Ata thonë se nuk ka bes tjetër përveç tyre dhe se gazojnë bështetje në sapaku tre deputetve të besës në kuvend. Nuk ka krah tjetër, ka grupi jo formal që nuk kemi si eftojmë dhe pse taftojmë të gjithë deputetet janë të televizjes Besa, se paku tre deputetet e njohin për UD kryetar doktor në Kahremanin. para kongresit nuk mund të flasim për kombinimet të tjera të bashkëpunimit. Pas 18 shkurtit jemi të hapur për të komunikuar me të gjithë dhe për gjithë shka, retha saj nëse do të formohet partijere apo do të vazhdohet me të njëtin emër dhe të njëtat simbole, do t'ju informojmë pas vendimit të gjykatës. Ne jemi televizja Besa, thonë nga televizja Besa, krahu i në Shpedin Krahuj Bilal Kasami gjithashtu thot se gazon bështetjene deputeteve të besës në kuvent, derisa të njëtit nuk janë deklaruar ndryshe. Ata gjithashtu thon se po shvillojnë bisedime me Kryeministrin Zoran Zaev dhe nuk e mohojnë përfshirjen eventuale në koalisionin tjeverises. Krahuj Kahremanit është më i përmbajtur kur bëhet fjalë për përfshirjen në koalicion. Gjënë kjo që mendohet të jetë arsueja kryesore e përqarje se Levizijes Besa. Procesi gjytsori administrative sëndzori si të pavlefshëm shkarkimin e Bilal Kasamit nga posti i kryetarit, ndërko krau i Kahremani gjithashtu ka ngritur iniciatif në gjykat dhe presin vendimin e organit të drejtsis për të vazhduar tutje.